se i tregon ka i shumë gjoksin. Sindi Loci u përgjigjet akuzave dhe zbulon të vërtetën e ndërhyrjeve kirurgjikale. Sindi Loci është akuzuar së fundmi nga ndjekësit e saj për ndërhyrje kirurgjikale, me një anë të një asmikueshën të zhvilluar në rrjetet sociale shumica e kishin të bënin për pamjen e saj. Pse kohëve të fundit po tregon kaq shumë gjoksi, ndërsa Sindi në përgjigjen e saj ka lidhur me pyetjen e ndjekësit. Kjo video ka një vit e gjysmë, kur nuk kam qenë fanatike tek pjesa e veshjes. Nuk të bën veshje njëri dhe tregon asgjë për karakterin tënd. Ndjekës ka vendosur të pyes hapurish konkurrente nëse ka bërë ndërhyrje në gjoks. Sindi e mohoi duke shtuar se nuk ka bërë asnjë ndërhyrje.